Edhe ne kemi pas e kaseta të që qarkullotën në gjithë Shqipërinë. Edhe Tupac bashkë me Dr. Dre ka qenë konga California Love, ka qenë numri 2. Por numri pare, dikush ka qenë? Kush ka qenë? Ajaje, koko, gjoga, gjithë shqiptarët e kam pasat e kasetën, o, zot. Edhe unë gjithë më shkoj aty atë boja të fast forward, aty që të shkoj atë direkt të kënga dytë. Edhe normal, po pastaj rasht, se si rasht në kontakt me kasetën e Tupac, edhe bum, direkt. Po që oke, okay, kemi qenë në të njëtë atë kohë, pak a shumë, në të njëtë në kohë. Nuk e di për Shqipëri, por në Kosovë, viteve 90-a flasë, fillim viteve 90-a, ka qenë një bum. Jo vetëm me muzikën, po edhe me stilin e të veshurit, edhe me, më dhe një transformim total nga ajo klasik janë thojza që jemi mësuna, në një frym tjetër, fillun grafitet, fillun kultura hip-hop, jo vetëm muzika hip-hop, kështu që ma ndaj fillun edhe këngëtar shqiptar në për kasetat të vitit të rrit, të cilat na aty kishim qasje për herë parë me dëgju përveç festivalit fund vitit. Kemi pas dy opcione festivali fund vitit, që rinim ato kasofonin afër televizionit me i regjistru që ti kemi. Edhe kishim edhe opcionin tjetër, ishin kasetat e vitit të ri, që aty pasaj kishim edhe rap artista të cilet kreonin kong në mënyrën e tyne. A keni pas MC Bekën atë? Pa tjetër, MC Beka një ndër port, DJ Cimi, MC Beka, Ritmi Rrugës, kanë qenë ndër grupet edhe repartistat e parë që kanë qenë pjesë e tregut muzikor, kështu që pa tjetër që i kemi pasë. Ne përshëndesim MC Beka, në? MC Beka ka thonë me zi po presë më ardhë në podcastin të. Seriozisht? Po.